Përshëndetje, të nderuar miq. Përshëndetje, të nderuar deputet të qytetarve dhe jo të krimit organizuar. Përshëndetje, të nderuar qendrestar që sot vazhdojmë betejën me pastruesin e parave të bajrave e të hajrave në gjithë Shqipërinë. Përshëndetje për gjithë ata të cilët vazhdojnë të qëndrojnë, protestojnë dhe përballen me krimin e organizuar që sot bashkohet në një emër Edi Rama. E pat të nderuar miq ditën e djeshme se si doli një 50 tjetër, jo vetëm tek bashkia e Tiranës, por së shpejti 50-ja del edhe tek Balluku. Sepse PSD-ja nuk është skem, PSD-ja nuk është kompani, PSD-ja është sistem. Është sistemi i Jonveliaj, është sistemi i Edi Ramës, është sistemi i këtij pushteti, të cilët vendosin drejtorin dhe drejtori hap kompani dhe drejtori jep tendera dhe para kompanisë të tij, e bashortes të tij, e kushuririt të tij. Por drejtësia e kapur e Edi Ramës, skapi i partisë, nuk i shikon vjedhjet e qeverisë ndaj qytetarëve. Po çfarë shikon? Në momentin kur qytetarët marrin e përsi ndaj pushtetit, skapi sulet drejt qytetarëve, drejt denoncuesve, drejt opozitës, sepse ka frikë se i bie pronari Edi Rama. Ka frikë se i bie pushteti Edi Rama, pushteti i partisë krimit, të cilët i vendosin deputetët vetëm në qoftë të se strehon do një vrasës në shtëpi. Kjo është Shqipëria? Jo. Kujt i takon? A do të alem në dorë të skapizve? A do të alem në dorë të kujt për të zgjidhur këtë problem? Kjo është vetëm dorën tonë. Nuk ka asë kush tjetër që mund të zgjidhë. Erjon Veliaj është e vërteta e spakut. Erjon Veliaj është kapur me presh në dorë. Erjon Veliaj, Edi Rama, Balluku, Olta Gjaçka, Olci Rama, të gjithë ta janë kapur me presh në dorë. Por spaku nuk i arreston. Spaku nuk lëviz. Ajde në ju që akuzat për kryetarët e tjerë bashkive të Partisë Socialiste janë të njëjta për pabarazim tendera, për shpërdorim dhe tyre. Ata janë në mas arresti. Kurse Erjon Veliaj është i lirë. Pse? Se Erjon Veliaj është koleg. Erjon Veliaj ka koleg spaku. Erjon Veliaj është në parteritet me të gjithë ta. Se ta të gjithë bashkë janë një organizat e mirëfillë kriminale. Ndaj ju këtoj, vazhdojmë, qëndrojmë dhe të përballemi deri sa t'i largojmë. Faleminderit.